shpirt, mesaj, mesaj, mesaj të rrëmës. Av, av, ajran, ajvar, speca, djallë, sharet, op, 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 ajri, pasta. Salamu alaikum. Deshta... Aleikum salam, rahmetullahi, barakatuh. Një pytje për rreth namazit e sabahut, qëfar vlerë e namazit e sabahut, apo? Allah është për bleftë. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Në pytjen që parashtroi vlla Ibrahimi rreth vlerës së namazit të sabahut, normalisht vlla Ibrahim, namazi i sabahut ka vlerë të madhe në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, paraprakisht para se të futemi rreth vlerës së namazit në Islam, desha ta potencoj edhe një gjë shumë e mirë që shfaqet në kohën e mëngjesit. Edhe ajo është ozoni. Ozoni, pak spjegona për shikues ozonin, kjo fjalë është ato. Çka është ozoni? Po, të kuptoj. Ozoni është një molekulë e përbërë prej oksigjenit. Është molekulë e përbërë prej 3 atomeve të oksigjenit. Ozoni që paraqitet në mëngjes, siç tani ne kemi dalur në park këtu apo sapo e falëm namazin e sabahut atje, edhe normalisht ti kafën e ki, kafën e mëngjesit e ki në qefti zakonisht, ne e pitëm një kafe dhe ardhëm këtu në park, falë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe thamë ta inqizem, dhe më thonë një përgjigje të tondën. E ozoni, rrëth namazit sabot. Ozoni, si që thash, është një molekule përbër nga 3 atome të oksigenit, dhe paracitet mëngjes. Paracitet mëngjes. Dhe qëfar dobi ka ozoni? Subhanallah, ozoni kur të paracitet, është mikrocit. Qëka është mikrocit? I mbyt mikrobet, i mbyt bakterit, i mbyt viruset. Dhe ashtu Allah subhanahu wa ta'ala ka kryuar këtë substancë, apo që paracitet në mëngjes, apo, dhe i shkatron mikrobat. Po ashtu e rrit imunitetit. Aho. Gjitha këtë gjëra janë dobi të organizmit. Për atë arsye edhe njeriu kur të ngritet në mëngjes, është shumë ma fresh, si që themi ne. Që shkardhën në hadithet pejgamberit a.s. se Muhammedi a.s. ka thënë, shejtani alejhi lane në mëngjes ja vendos 3 nyje. 3 nyje. Po si zgjidhen ato nyje? Nyja par zgjidhet kur ti thu, kur e përmend emrin Allah subhanahu wa taala. Kur thu bismillah, zgjidhet një nyje. Kan bet edhe dy. Po, më thon si thu bismillah. Nyja e dytë, cila është? Nyja e dytë është ti kur të shkon me marr abdest. Dhe nyja e tretë akoma nuk është zgjidhur, po. Nyja e tretë është kur të shkon ti me fal namazin e sabahut, apo? E sidomos kur ta fal me xhamat. Ata në qështje shumë më rëndësi dhe momentin kur 3 nyje zgjidhen, atëherë njeri ju është shumë i qetë. Dhe dita të shkonë marë. Pastaj ka hadithe që në mëngjes, kush ngritet në mëngjes, është mirë sepse risë kush përdojt në mëngjes. Allah subhanahu wa ta'ala në kone mëngjesit e shkep riskun. Për atë arsye dhe Muhammedi a.s. një rast, pyet sahabit, thot, ku është filoni? Thot, nuk ka në namazin e sabahut. Thot, për ku është filoni për tjetërën? Thot, nuk ka në namazin e sabahut. Pas ta i përmend Muhammedi a.s. thot, namazi ma i vështir. Për munafikët është namazi sabahut edhe namazi i jacis. Si kur ta dinin, thot, subhanallah, se qëfar vlere ka namazi sabahut, qka kishin me bo, zhaga s'kishin me shku, edhe për me fal namazin e sabah. Po ashtu me një hadith tjetër, thëtë Muhammedi a.s. që kush e fal namazin e sabahut, fillimisht njerë thëtë kush e fal namazin e jacis me gjemat, është sikur me fal gjysmën e natës. Gjysmën e natës. Ndërsa nëse e fal namazin e sabahut me gjemat, i bie sikur ka fal tër natën. Namaz në fili. Namaz. Dhe më thonë, sikur të ka fal tër natën. A që ka vlerë të madhe, subhanallah. Nëse ti në mëngjes e fal namazin e sabahut, je i mbrojtëm deri në mbrëmje. Po ashtu Muhammedi a.s. ka thonë me një hadith. Thot, namazi sunet i falur në mëngjes. Thot, e ka shpërblimin, apo e ka vlerën? Si kret dynjoja, edhe që ka konë ta? Dy rekate, vlaje. Dy rekate. Dy rekate pi falë, kret dynjoja, që ka konë ta? Tu bon pun 5 minuta. 5 minuta të pun, subhanë. A ti merë 5 minuta. Para ta shtuje dhe Muhammedi Alisat Sam ka thonë me një adit, thot që njeriu i fundit që ka me shku në gjennet, është aj person, i cili fundit ka me dorë për i gjennemit. Thot,
sa vëtë dynjoja ka dhe që ka ka brenda saj. Njëri i fundit, në gjennet që ka me shku. Aqë ka, dhe më thonë, vlerë, subhanallah. Para të arsye, muslimanët maksimalisht duhet një u këthy namazit me gjemat. Pejgamberi alesatësam ka thënë, kush e dëgjon e zanin dhe nuk i përgjigjet e zanit, thot nuk ka namaz. Nuk ka namaz, thot. Kështu ka orën hadith dhe i pejgamberi alesatësam. Tani, çështja nuk ka namaz, a do të thot se nëse e falë në shtëpi nuk i pranohet, nuk themi që nuk i pranohet. I pranohet namazi, por se merë mëkat të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse nuk po i përgjigjet e zanit. Dhe përgjigje e zanit është në vaktin kur thirët e zanit. Në vaktin e vetë. Në vaktin e vetë. Në kohën e para, po si që ka ardhë në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mesudi radiallahu anhu thot se ishte në praninë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kur është thënë se një person nuk e ka dëgjuar e zanin. Nuk ka shkuar me falur namazin. Thot pejgamberi alaihi wasallam, shejtani çfar i ka urinu në vesh. I ka urinu në vesh dhe nuk e ka dëgjuar ezanin. Po ashtu edhe në disa fjalë të ulemave thonë se një prej shkaqeve që nuk të mundsohet me dal, me fal namazin, me xhamat është janë edhe mëkatet. Mëkati bëhet sebeb që ti mos me mujt me fal namazin. Me xhamat, do thonë xhami. Po, me xhamat. Më thonë, për atë arsye maksimalisht duhet muslimanit, por normalisht duhet marrë dhe shkaqet për mungrit në mëngjes. Nëse rinti deri në 2, nëse rinti deri në 3, është normale që nuk kime mujtë mungritin, nuk kime mujtë muzgjur mëngjes, apo? A lërën e në të gjonë, po? Fale, do më thonë, fale jacin, Shekh Albani, bile i thënë Shekh Albani, të remë Allahu Teala, që një person i thotë, une mas jacis për njëherë flaj, apo? E, thot, unë jam baba i qatynve, që unë flejt për njëherë mas jacis. Edhe kjo është sunet i pejgamberit alesatësam, Allahu na mundësof më bo prej tyre, që me falë namazën i jacis, pastaj me flejt për njëherë. Dhe ti kur të flenë, ki mundësi mu që në tret natës mu që, në tret mëngjesit, apo para namazit, ngi është gjumë edhe falisht namaz natë. Le të zënë Kur'an, bënduat e ka Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse Muhammedi alisatësam ka thënë që në pjesën e tretë natës Allahu subhanahu wa ta'ala zbrat, edhe thotë, a ka dikur që pëm lutët mua, që unë t'ja pranoj duan? Po ashtu me një hadith pejgamberit alisatësam, thotë Muhammedi alisatësam, ajë person, i cili e falë namazin me gjemat, në gjami. Pastaj thotë e pre derin lindje djelit bën dhikër, dhikrin e mëngjesit, apo? Pas lindjes diellit, diku 10-15 minuta, pas lindjes diellit, ngritet dhe i fal dy rekate. I fal dy rekate namaz. Kjo quhet namaz duha, deri në 8 rekate, 2, 4, 6, 8 apo. Sa do të thotë? Sa deri në 8. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka thot shpërblimin sikur një haç, një umre dhe një haç i plot. Allahu akbar. Me do. Me do. Von e fal namazin e sabahut, e bën dhikrin, e pret lindjen e diellit, pas lindjes diellit, pret 10-15 minuta, apo se nuk lejohet në lindje gjatë kohës lindjes diellit në mu fal. Thot e ka thot shpërblimin sikur një umre edhe një haç i plot. Po kjo do të thot Ibrahim, që nëse ti e bën këtë punë, do të thot se ti e kryn obligimin e haxhit? Jo. Jo, po shpërblimin e ki. Dhe më thonë, aq ka vlerë të madhe, dhikri mas namazës sabot. Dhe dhikri pas namazës sabot me gjemat, është sebeb që ti mu mbrojt prej belave të ndryshme. është sebeb që ti mu mbrojt prej sikrit. është sebeb që ti mu mbrojt prej mësyshëve. Se ka njerëzit sy, kanë smir, kanë gjelozi, andaj kjo të mbron. Nëse nuk i merë shko që të mbrojtëse, ti atër je në fojza në mshirën e djallit malkum, të shejtanit malkum. Allah në arruj. Thot një sahabi ishe me pejgamberin a.s. duke qëndruar. Edhe Muhammedi a.s. thot, apo e shikni këtë honë. Thot, ju keni me pa Allah subhanahu wa ta'ala, qësh e shikni këtë honë. Honën 14 që apo. Hona e plot. Hona e plot. Kështu keni me pa. Dhe me thonë, nuk do thot se Allah zbëgjel është si honë. Po keni me pa qartë. Qartë keni me pa. Qaq pasë. Fjell, qaq. Mirë, po qëfar thot? I përgëzon ata persona që para lindjes djelit e falin namazin
dhe në perendim, apo para perendimit, i përgëzon për këto dy vakte. E sidomos në xhami. Po ashtu hadithi tjetër. Muhamedi a.s. çfarë ka thënë? Thot në mëngjes namazin e sabat dhe namazin e ikindis ndrohen me lajket, apo? Çfarë bëjnë? I tregojnë Allahut subhanehu ve teala që Ibrahimi është duke falur namaz. E kam lënë duke bërë sejde. E kam lënë namazin duke falë me gjemat në gjami. A nuk ki që vlaj jem, kur në mëngjes të vjen me laqja, apo në ikindi kur ndronë me lajket, dhe ato lajme ja dërgojnë Allahut subhanehu ve teala, edhe pse Allahu azza ve xhelli dinë shumë mirë, mirë po ka qef që t'jetë dëshmitar apo. A është knatësi ma e madhe për ty vlaj jem? Që nuk ka knatësi ma të madhe. Në ditën e gjykimit, kur besimtarët, krejt do të gjykojnë, apo njerëzit, dhe në fund besimtarëve do t'ju jep, do t'ju thot, a ju dhasht të gjithat mirat? Thot, po jarab. Po vjen në zone, po jarab. Thot, jo, nuk ju kumë dhonë vesh një sen të mirë. Qka? Allahu subhana wa ta'ala e hek perdën. Dhe kur ta hek perdën, do t'a shojmë Allahu subhana wa ta'ala si kur honën 14. Kjo është knatësia ma madhe që njëri ju mundet me pasë. Nuk ka knatësi ma të madhe. Krejt senet me ti marë, Allah subhanahu wa ta'ala. Veç që të knatësi me pati Allah në tëndë, kjo mjafton. Jo, mjafton kjo. Kjo është. Lëre që Allah subhanahu wa ta'ala pehik perdën edhe pju thot besimtarve, unë jam i knaqëm me ju. Kjo, ekstra knatësi e madhe. Atër, pse muslimani mos t'ja njësë namazit, vlaje? Namazit jo drit, o, vlaje, namazit jo drit. Namazit mesin e djetarve ka pasi këti laf, a është musliman, apo nuk është musliman. Qysh nuk t'ja njësë namazit njëri? Pytja por në ditën e gjykimit është namazit. Nëse nuk e falë ti namazin, qysh do t'i dalish Allah, subhanallahu? Na pe falim, në gjamiemi që aty qdo dit. Edhe po friksomi, qysh do t'i apim logari? Po aji që nuk qohet, apo na pranon, as po na pranon. Po aji që nuk falë heq, si është qështja e ti, vlaje? Qështja rezikshme shumë. Allahu amunsoft. Allahu amunsoft, gjithve mi ju këthy dynit Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe me kry një farst Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu është përmleft edhe ty për pytjen, e në ashtine pak me full, se zaten misioni o gjallon... Mi përkujtime se përkujtime po në dubi? Pa tjetër, edhe normalisht, më thënë mi përkujtu pak vjetën, po edhe besimtarët në përgjithësi, subhanek Allahumma, wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahu akbar.